Vizatime të një jete, të artistit të mirë njohur Lek Tasi vinë të përjetësuara në një ekspozitë. Jeta e vështire një artisti që shkëlqimin dhe shpresën e ditëve të vështira të internimit e përçoi në art u shpërblye në 90 vjetorin e tij. Ne ishim njohur me pikturën e Lek Tasit dhe tani zbuluam që Lek Tasi përgjatë të gjithë jetës tij artistike dhe fizike kishte vizatuar në atë intimitetin e vet, pa menduar që këto vizatime do të ekspozoheshin. Lek Tasi, piktori autodidakt që nisi jetën si muzikant, kishte pasion të vërtet pikturën. Koncepti i ekspozitës vjen i paralelizuar me vizatimet e vërteta të një jete të piktorit që jetoi internuar. E përmes vizatimit skicoi jetën e përditshme me kompozime shumë figursha. Dialog me veten, dialog intim, por është njëkohësisht edhe një dëshmi. Dëshmit në Shqipëri për arsye historike dhe kulturore kanë munguar. Kjo nuk do thotë se këtu nuk kanë ndodhur gjëra. Lek Tasi lindi më vitin 1929 në Greqi, në një familje emigrantësh. Kthimi i tyre në Shqipëri u shoqërua me ditë të errta, të izoluara në Grabian të Lushnjës për gjatë 25 viteve. Pas internimit, piktori përçoi shkëlqimin e tij në publik përmes pikturës, ku bë pjesë e shumë ekspozitave. Më e fundit, vizatimet të një jete do të qëndrojë e hapur për të gjithë ardhshësit deri më 28 prill.